Përshëndetje të nderuar shikues, do të jemi së bashku në minutat e ditarit informativ, ku ndër të tjera do të ndiqni. Presidentja e Slovenisë Nataša Pirc-Musar vizitoi radio-televizionin publik shqiptar. Ajo prit nga drejtori i përgjithshëm Alfred Peza, ndërkohë bashkë me homologun e saj Bajram Begaj, do që një koncert nga orkestra simfonike e RTS-s me pjesët e përzgjedhura të kompozitorit sloven Bojan Adamić. Pas fjerit dhe vlorës, konsultimet publike për parkun kombëtar të Vjosës u ndalën në Gjirokastër. Të pranishmit kanë diskutuar për planin e integruar të menaxhimit mbi programin e biosferës dhe njeriut. Këto janë konsultat e treta publike që zhvillohen për Vjosën pas shpalljes së saj park kombëtar marsin e 2023-shit. Ura e Subashit Monument Kulture kategorisë së parë po i nënshtrohet një pastrimi total nga bimësia për të nxjerrë në pah vlerat arkitektonike, por edhe për ta bërë pjesë të agjendave turistike. Drejtoria Rajonale e Trashëgimisë Kulturore ka nisur zbatimin e një projekti që konsiston edhe në rivitalizimin e këtij monumenti. 23 maj njihet si dita e komunitetit vleh. Në këtë ditë në fshatin më të madh të këtij komuniteti në Gjirokastër, Andom Poçi, është përkujtuar nëpërmjet një aktiviteti simbolik historia dhe kultura e këtij minoriteti. Vlehët e rajonit Ugor e nderuajnë, trashëgojnë gjuhën dhe traditat e tyre, ku çdo të shtun, ata bëhen pjesë edhe në RTS Gjirokastra në një emision në gjuhën e tyre. Ju njohim tani më gjerësisht. Presidentja e Slovenisë Nataša Pirc-Musar vizitoi radio-televizionin publik shqiptar. Ajo prit nga drejtori i përgjithshëm Alfred Peza, ndërkohë bashkë me homologun e saj Bajram Begaj do qenë një koncert nga orkestra simfonike e RTS-s me pjesët e përzgjedhura të kompozitorit sloven Bojan Adamić. Presidentja e Slovenisë Nataša Pirc-Musar e nisi vizitën e saj zyrtare në Tiranë nga radio-televizioni publik shqiptar. Zyrtarja e lartë u prit në godinën e radio-televizionit publik nga drejtori përgjithshëm i radio-televizionit, zoti Alfred Peza. Ndalesa pare, presidentes e Slovenisë ishte në studion e emisionit të debatit politik 3D, ku zonja Musar dha një intervistë për gazetarin Alban Dudushe. Më pas, presidentja Musar në shoqërinë edhe të ambasadorit të Slovenisë në Tiranë, Peter Japel, ju drejtuan sallës së rinovuar të Orkestrës Simfonike të Radio-Televizionit Shqiptar, ku takua edhe me presidentin e Republikës së Shqipërisë Bajram Begaj. Dy personalitetet të larta ishin të ftuarit të nderit të koncertit homazh që Orkestra e RTS-s organizoi në nder të kompozitorit të famshëm sloven Bojan Adamić. Gjatë vizitës treditore në Shqipëri, presidentja e Slovenisë do të vizitojë qytetin e Durrësit dhe Fierit, ku do të zhvillojë takime me kryebashkiakët. Gjithashtu, kryetaria e shtetit sloven ka rezervuar një vizitë edhe në parkun arkeologjik të Apollonisë. Pas fjerit dhe vlorës, konsultimet publike për parkun kombëtar të Vjosës u ndalën në Gjirokastër. Të pranishmit kanë diskutuar për planin e integruar të menaxhimit mbi programin e biosferës dhe njeriut. Këto janë konsultat e treta publike që zhvillohen për Vjosën pas shpalljes së saj park kombëtar në marsin e vitit 2023. Në prefekturën e qarkut të Gjirokastrës është organizuar konsultimi publik mbi prezantimin e planit të integruar të menaxhimit për parkun kombëtar Lumi Vjos dhe mbi procesin e shpalljes së Vjosës rezervë të biosferës UNESCO. Ky plan i integruar është i përbërë nga 6 kapituj, si plani i menaxhimit, zonimi i zonës së mbrojtur, studimi ekologjik e të tjerë, dhe synohet që t'i jepet një orientim luginës së Vjosës për të zhvilluar ekonominë dhe për të mbështetur mbrojtjen e saj. Është shumë e rëndësishme që ne të kemi informacionin e duhur për gjithë të proces dhe të jemi kontributor pastaj në planin e menaxhimit, pasi pjesëmarrja e të gjithve ju, pjesëmarrja e komunitetit është shumë e rëndësishme në hartimin e një plan menaxhimi real, me këmbë në tokë, siç thuhet, dhe të zbatushëm dhe të jetë një plan menaxhimi kur gjithë secili të gjej veten e tij, dhe mbi këtë plan menaxhimi pastaj të ndërtojë dhe të ardhmen e tij, biznesin e tij, të ndërtojë jetën e tij e kështu me radhë.
Drejtoreshe përgjithshme e Agjencisë Kombëtare të Zonave të Mbrojtura Daniel Pirushi u shpreh se është e rëndësishme të theksojmë se finalizimi i planit të integruar të menaxhimit dhe njoftimi për aplikimin në UNESCO, njeriu dhe biosfera do të jetë gjithë vëmendja në vitin në vijim. Finalizimi i planit integruar të menaxhimit dhe dëgjesa e fundit sa i përket po themi këtij procesi ka ishte rëndësishëm që ka më shumë sa një vit që po punohet mbi dhe njoftimi për shkrimin e në aplikimin për programin njeriu dhe biosfera në UNESCO. Janë dy njoftime në fakt që kemi bërë më herët bashkë, por sot do jetë dëgjesa e dytë dedikuar le të themi aplikimit për njeriu dhe biosfera në UNESCO, një detyrim ligjor, po edhe një moment reflektimi dhe një moment të ndarje informacioni dhe dialogu mes njëri tjetrit. Vjosa u shpall parë kombëtar në mars të vitit 2023, duke u vlerësuar si një prej lumenjve të fundit e egër në Europë dhe i pari parë kombëtari një lumi të paprekur. Ura e Subashit, monument kulture e kategorisë parë, po i nështrohet një pastrimi total nga bimësia për të nxjerrë në pah vlerat arkitektonike, por edhe për ta bërë pjesë të agjendave turistike. Drejtoria rajonale e trashëgimisë kulturore ka nisur zbatimin e një projekti që konsiston në rivitalizimin e këtij monumenti. Me fillimin e sezonit turistik, specialistët e Drejtorisë Rajonale të Trashëgimisë Kulturore kanë nisur ndërhyrjet për pastrimin e monumenteve kulturore. Një ndër to është edhe ura e Subashit, ku sipas ekspertit të Trashëgimisë Kulturore, Shkëlqim Guçe, po bëhet pastrimi nga bimësia kacavjerëse, duke shmangur dëmtimet e mundshme dhe duke nxjerrë në pak madhështinë e monumenteve. Ura e Subashit sot ka një pamje tjetër për arsye të punëve të specializuara, sidomos në prerjen e bimësisë lartë, bimësis kacavjerëse dhe myshjet. Pra, ura e Subashit në vazhdimësi do tjetë e mirëmbajtur më mirë se sa deri më sot ne kemi pasur kujtesën tonë. Guçe ndër të tjera pohoj se do të vijojnë punimet rehabilituese gjatë ditëve në vazhdim në lumin e Drinos. Urat, të cilat janë monumentet të kategorisë së parë, do të jenë më në fokus të kësaj drejtorie. Kemi punë të tjera për të kryer në lumin e Drinos, sidomos ura e Glinës. Kemi manastiret dhe karakollet, por deri në Qiminç, që do të thot ura e zonjës, Qiminçit, ura e Subashit, ura e Glinës, janë monumente kulture të kategorisë parë, por jo vetëm se janë monumente kulture duan mirëmbajtur, po janë dhe historike. Këto vlera të cilat ne jemi duke i trashëguar, kemi një mision të rëndësishëm për t'i mbrojtur. Ura e Subashit është monument i kategorisë së parë që prej vitit 1977. Kjo urë bën të mundur vijimin e rrugës për të shkuar në Labovën e Madhe e të Vogël, e cila njihet si një nga zonat më të pasura për trashëgimi kulturore. Agjencia e mbikëqyrjes policore vijoi edhe këtë javë me fushatën promovuese në Gjirokastër, Përmet dhe Tepelen, në kuadër të bashkëpunimit dhe forcimit të marrëdhënieve me publikun. Përfaqësuesit e agjencisë së mbikëqyrjes policore, të shoqëruar edhe nga këshilltari i lartë për llogaridhënien policore në ambasadën e SBA-s në Tiranë, zoti Rik Bates, zhvilluan takime në Universitetin e Qerem Çabej, në shkollat e mesme Sirsh Shaplo, Sami Frashëri dhe Abaz Shehu. Gjithashtu, fushata sensibilizuese u realizua edhe në pikat kufitare Kakavie dhe Treurat, ku u informuan mbi misionin e Agjencisë Mbikëqyrjes Policore, objektivin e veprimtarisë dhe mënyrat e kontaktit të agjencisë. Gjatë këtyre takimeve me studentët dhe nxënësit, zoti Bates shprehu mbështetjen e vazhdueshme të Shteteve të Bashkuara të Amerikës për Agjencinë e Mbikëqyrjes Policore dhe vlerësoi këtë agjenci për rritjen e bashkëpunimit me publikun. 23 maj njihet si dita e komunitetit Vëlleh. Në këtë ditë në fshatin më të madh të këtij komuniteti në Gjirokastër, Andon Poçi, është përkujtuar nëpërmjet një aktiviteti simbolik historia dhe kultura e këtij minoriteti. Vëllehët e rajonit jugor e nderuajnë e trashëgojnë gjuhën dhe traditat e tyre, ku çdo të shtunë ata bëhen pjesë edhe në RTS Gjirokastra në një emision në gjuhën e tyre.
Në Gjirokastër është festuar sot dita ndërkombëtare e vlehëve. Banor të këtij komuniteti kanë organizuar në këtë ditë një aktivitet në fshatin Andon Poçi të njësisë administrative Odrije në bashkinë Gjirokastër për të përkujtuar këtë datë rëndësishme e cila u shpall me vendim të lidhjes së vlehëve dhe shoqatave të tjera qytetare vllahe në 1991-shin. Nder të kësaj dhe ne jemi mbledh sot në fshatin Andon Poç, duke e përkujtuar, duke ndënjë së bashku dhe duke ndarë mendimet, opinionet tona për vlehët si një komunitet goxha promovus në parimet e tolerancës, të besimit, të respektit të ndërsjellët. Vizituam edhe muzeun etnografik që kemi të vlehëve, mund të themi këtu në qendrën e vlehëve në fshatin Andon Poç, i cili ishte i thjeshtë, por ishte domethënës pasi ai aty tregon traditën dhe kulturën e jetesës tonë në shekuj. Banorët e komunitetit të vëllah thonë se kjo ditë i bashkon ata me njëri tjetrin për të mbajtur gjallë traditat, zakonit dhe historinë e tyre. Kjo është një ditë e shënuar për neve, që takojmë me njëri tjetrin për hallet, për mirësit, për të gjitha që kemi. Me një dokument të veçantë populli vlla, u njohësi një popull i veçantë me të drejtën për të adhuruar në gjuhën vllahe, të drejtën e arsimit në gjuhën e tyre amtare në shkollat e tyre e të tjerë. Poezia e Dritëro Agollit zbriti mbrëmjen e të mërkurës në qytetin e Luleve përmet në kuadër të aktiviteteve ditët najmjane. Aktiviteti erdhi në kujdesin e bashkisë përmet dhe qendrës për hapje dhe dialog që funksiononin pranë kryeministrisë. Në kuadër të aktiviteteve ditët najmjane në qytetin e Përmetit, nuk ishte si të mungonte krijimtaria e shkrimtarit të madh Dritëro Agolli. Mbrëmjen e së mërkurës erdhi në kineman e këtij qyteti një spektakël poetik, Dashuria për tokën dhe jetën. Në interpretime ishin të përfshirë jo vetëm të rinjtë e këtij qyteti, por edhe ata që janë rritur me krijimtarinë e shkrimtarit. Mbi këtë poem të shtresh gjithë materiali që flet për tokën, për bujqësinë dhe për blegtorinë, për të bërë një thirrje që mos u largoni nga toka, atje ku keni lindur. Punojeni atë sepse duke punuar tokën do keni të ardhurat mira, do jetoni mirë dhe mos merrni rrugën e kurbetit. Ky ishte qëllimi i këtij aktiviteti. Poezia e Dritëro Agollit është kaq emocionale dhe reale, sa të përfshin, u shpreh Lazar Thanasi, i cili interpretoi pjesë nga krijimtaria e Dritëro Agollit. Poezia e Dritëro Agollit është kaq emocionale edhe kaq reale sa të krijon me gjithmonë emocionet papara. Përpos që i kemi mësuar që të vegjel shumë poezi të tia, ato na mbushin me shumë emocion dhe këto poezi, si unë dhe të tjerët, i recitojnë me shumë pasion. Krijimtaria klasiku të letërsisë shqipe, Dritëro Agolli, mbetet gjithmonë e dashur për lexuesit dhe kjo u vërtetua edhe në këtë aktivitet, u shpreh prefekti i qarkut të Gjirokastrës, Odise Kote. Është një ndër autorët që jo vetëm është i dashur për lexuesit, por është i dashur dhe për estetikën shqiptare. Dritëro Agolli së bashku me Ismail Kadaren, Fatos Arapin, e rikthyen letërsinë shqipe në vitet 60 në shinat e modernizmit, duke i dhënë lexuesit shqiptar një letërsi të madhe. Qërshia mbitore të këtij aktiviteti ishte edhe grupi valltarëve të Devollit, të cilët rrëmbyen duart rokitjet e zjarta të spektatorëve. Vazhdojnë shfaqjet teatrale për fëmijë në Gjirokastër. Këtë javë për ta do të shfaqet pjesa Natyra dhe jeta, e përshtatur për në skenë nga regjizori Klement Konomi. Natyra dhe jeta, kështu titullohet pjesa teatrale që po shfaqet këto ditë në teatrin Zinisako me interpretimin e një grupi fëmijësh të talentuar në fushën e aktrimit. Pjesa teatrale u vendos në skenë me regji të aktorit gjirokastrit Klement Konomi dhe përcjell mesazhe që ka në qendër mbrojtjen e natyrës. Unë jam Zana në rol, në shfaqje dhe më qenë shumë.
është e preferuara ime. Si kaloi shfaqja? Ishte fantastike, ishte shumë e bukur. Unë jam roli i Lukës, kur profesori më ka thënë rolin, unë ndjeva shumë i kënaqur. Ne nuk duhet ta dëmtojmë natyrën, se unë kam roli që dëmtoja natyrën, por flutura, zana, të gjithë kafshët e pyllit mua më mësuan që mos ta ndotim natyrën. Natyra duhet të jetë e pastër, mos të hedhim veturina. Unë nuk kënaqja shumë, provat kanë shkruar shumë mirë. Kjo shfaqje të mëson që natyrën e duhet ta mbajmë të pastër. Nuk duhet ta ndotim, nuk duhet të hedhim veturina në shesh, e shumë gjëra të tjera, pemë nuk duhet të ndëmtojmë. Për këtë grup fëmijësh është premiera e katërt që po shfaqin për bashkëmoshatarët e tyre. Pas Gjirokastrës, pjesa Natyra dhe Jeta do të nisë turneu në qytetet e tjera jugore si Saranda, Tepelena e Përmeti. Të nderuar shikues, ishit në minutat e ditarit informativ. Shikim të këndshëm të programeve në vazhdim. Bashkë mirupafshim.